Një pianist i famshëm, me një farë sallë të jashtëzakonshme, me një qendër të madhe, ka mbajt një koncert fantastik. Po. Edhe mas koncertit i afrohet një prej publikës. I thot, o, ku je bashkëvendas? Pe kqyr. Ku pe din ti që unë jam bashkëvendas i yti? A e di, tha une. Ku pe din, tha ti, une anglishtën perfekt, i lenë i rritun në Amerikë. Po. Pianon në nivel, krejt. A ti ku pe din që unë jam shqiptar zemlak i yti? Tha po e di une. Tha kallzom ku e mora vesh, tha krejt njerëzit kur të ulen afër pianos, tha karrikën e afrojnë te piano. Ti tha je ulë që duhet ke ngreh pianon këndej. A si në kryetare e njëjta, mu kujtu edhe mu të isha me tregu veç unë pas na ditë në një verzion tjetër. Shumë e du që qët barcoletë. Te barcoletat vlen ajo forja që duhesh dhe m'ja përshtat ka një herë rrethona. Po. E ngrej pianon. Me kesh njerëz. Kryesisht. Jona? Tham duhesh me ditë me kallzu kryesisht, se mund është me ditë plot, po. Na kryesisht ja tregojmë kryetarit, ky i kallzon ma mirë. Jona, dhe dhe barcoleta, sigurisht që den. Të nejtë me kryetarin, Dej diko, nuk jam ma e mira. Që kemi një për kryetarin, që do kena mi tregu. Paj, po më kujtohet një, që më me, nuk e di, nuk jam shumë gjithë, e tham, nuk e di, shumë kam qef me kesh edhe shumë kesh me po. barcoletat e kryetarit, një të zoni jam dej poshtë në shatërvan prej Po që, me, me tregu jo qaq mirë, po gjithsesi një që më kujtohet është, ka qenë Gjermani, si gjithmonë, Gjermani, Amerikani edhe Shqiptari. Po Shqiptari ka qëllu Gjakovar. Qa po e kështë ti, më s'po qa bërë. Jo, unë e kam edhe burrin Gjakovar. Edhe e kanë qitë një mur, për me e thy murin, edhe vjen Amerikani me ato farë kamionat që i kanë ata shumë të mdhaja, automjetet zakonisht, i mëshon e prish kerrin edhe nuk e then murin. Po. Vjen pastaj edhe Gjermani me një po ashtu një xhip shumë të mirë, të madh, provon me thy, nuk e then. Vjen Gjakovari me një fiq, fiqa e ka motorin mrapa, dhe kur e shohin, thojnë, qysh po do me thy ky me fiq motorin mrapa? Bam, e rrëzon. Qa u bo? E kom tha, qele gebekin përpara e kom shti ni katunar. Me kryt fort.